Buxheti i vitit 2019 do të jetë me shkurtime fondesh për një sër ministrish, ndërsa rritje parashikohet të ketë për institucionet e drejtësisë, por edhe të ushtrisë. Përsa i përket presidencës, fondet e akorduara do të jenë të njëjta me vitin që lan pas, por i shkurtohen kuvendit dhe i shtohen kryeministrisë. Bujësia dhe infrastruktura po ashtu do të preken nga shkurtimet në buxhet, ashtu si edhe financat, ndërsa Ministria e Kulturës dhe Shëndetësisë do të kenë një shtesë përkatësisht me 100.000 dhe 700.000 lek. Përsa i përket Ministrisë të Drejtësisë, rritja parashikohet me 2 milion lek dhe po aq edhe mbrojtja, por edhe Prokuroria e Përgjithshme do të ketë një shtesë në fonde me 100.000 lek. Gjatë vitit të ardhshëm në buxhet parashikohen 269 punonjës më shumë, të cilët do t'i shtohen administratës shtetërore. Përsa i përket punonjësve, presidenti Ilir Meta dhe kryetari i Kuvendit Ruçi do të kenë të njëjtin staf, ndërsa kryeministria pritet të ketë një shtesë me 6 pozicione të reja. Shkurtimet më të mëdha parashikohen në stafin e Ministrisë së Bujqësisë me 89 vet, te infrastruktura me 48, shëndetësia me 30, financat me 15 dhe turizmi me 36 punonjës më pak. Personel shtesë pritet të ketë Ministria e Arsimit me 84 pozicione dhe Drejtësisë me 63. Shërbimi informativ shtetëror do të ketë po të njëjti numër punonjësish, por rritje do të kenë edhe institucione të tjera qeveritare me 127 vet. Institucionet e drejtësisë pritet të kenë 94 punonjës shtesë, ku 50 i shtohen Prokurorisë së Përgjithshme. Po ashtu, KPK do të ketë 14 persona më shumë dhe KPA 6 persona. Në total, agjensitë qeveritare pritet që të kenë 21.722 punonjës. Përsa i përket bashkive, Tirana pritet të ketë shtesën më të lartë me rreth 300 milion lekë ndjekur nga Durrësi dhe Elbasani me 70 milion dhe 40 milion, por edhe bashkitë e djathta si Kamza, Shkodra dhe Gjirokastra pritet që të kenë një rritje me nga rreth 20 milion lekë.